Estás mais em face që po bëhet çdo vit, edhe është një ngjarje që ne celebrojmë për një konsisht edhe e përjetojmë si një pjesë të jetës tonë. Bicikleta, në çdo familje tonë ka disa bicikleta, të gjithë brez mas brezi e kanë trashëgu, jo vetëm si një mënyrë të jetesës, por edhe si një relike në shpinë e vetë, duke e transmitu nga gjyshit, të babajit, të niprit, dhe tashmë është një mjet që Shkodra nuk ndahet dot e ka pjesë të saj. Nga viti në vit ka një numër të rritur të gjithë atyre që e përdorin bicikletën. Ndoshta në krahasim me qytetet e tjera ne bëjmë diferencën, sepse në kohët moderne sigurisht përdorimi i mjeteve të tjera motorike, motor, makina është rritur, por në Shkodër vazhdojmë të kemi përdorimin e madh të bicikletës dhe kjo është fatmirësisht është në sajtë shkodranëve dhe në sajtë një kulture që ka Shkodra për përdorimin e bicikletës. Ka ture fantastike në Shkodër, të cilët bëjnë të mundur që të mund të eksplorosh natyrën, të mund të shohësh buzëlimenjve përmes rrugëve të biçikletave, por edhe përmes maleve, bukuritë e Shkodrës. Kështu jemi përpjekur që ta mbështesim procesin. Organizatat e shoqërisë civile bëjnë një punë të lavdërueshme, unë falenderoj me gjithë zemër. Ata bëjnë të mundur që të organizojnë aktivitetin, të mbështesin, dhe jo vetëm në ditë ku ne celebrojmë, por edhe gjatë vitit, sidomos në punën me fëmijët dhe me të rinjtë. Ju përshëndes ju, për mes ju është të gjithë shumë nga organizatat që unë shoh pranishme këtu, të cilat e përdorin bicikletën edhe si një mjet për të promovu territorin edhe për të bërë turizëm. Dhe unë ju falenderoj, e shpresoj të kënaqeni e para. Pastaj gara është pjesë e një maratone e cila të marrësh pjesë është e mjaftueshme për shkak të entuziazmit dhe të emocionit që ti. Ne fakti që e bëjmë për vitin e dytë rallasi tregon që ka një dëshirë dhe ka një vullnet për ta mbështetur, por për ta organizuar, për të marrë pjesë. Se unë shoh që kanë marrë pjesë në e gjithë Shqipëria dhe për mua edhe për te trevave, domethënë, shqiptar, domethënë për te Shqipërisë, në treva shqiptare. Prandaj kjo është e mundur e para. E dyta, lajmi tjetër është që në fakt në momentin që po flasim, është në proces, do filloj procesi tenderimit të rrugës panoramike të bicikletës për gjatë malit të Taraboshit. Është një projekt që është dizenjuar në kuadër të rikualifikimit urban të gjithë bregut të liçenit të Shkodrës. Nuk mjafton me kaq. Ka nisur dhe besoj brenda muajit do vijojë tenderimi i rrugës nga Shiroka në Zogaj për të bashkuar me kufirin në malin e Zi, në postën kufitare të malit të Zi. Dhe ajo që ne po rishikojmë tek projekti ekzistues është pikërisht sepse kemi vërejtur dhe kemi verifikuar mungesën e rrugës të bicikletave dhe të këmbësorve. Po, ridizenjojmë projekti në mënyrë që ta bëjmë mundur që të hidhet në tenderim. Të dyja këto projekte financohen nga Bashkimi Evropian përmes Bankës Evropiane për Zhvillim. Dhe është një projekt që ne shpresojmë që të jap jetë jo vetëm liçenit dhe bregut të liçenit, jo vetëm marrëdhënieve ndërkufitore, jo vetëm turizmit, por të incentivoj pa diskutim jo vetëm për të tjerë që vinë për të na vizituar, por edhe për Shkodranë, se ne kemi shumë nevojë incentivën për të dalë dhe për të qetë duke përdorur biçikletë.